para emisionit dhe gjatë emisionit i thashtë që kontributin edhe afërsin me Drilonin, me Taulantin... Mos i ke shpërdor dhe në ekstrem. Unë pe thomë. Po. Ti te dyt i ke ke shpërdor. Ok, e vërtet. Si që i ke ke shpërdor shumicën e antarëve. Ok. Komplet sekretariatin. Unë veç e shpreja të temen. Dhe je morë në qafë që është e vërtet. Më vjen keq. Dhe mu më vjen keq që të vinë mrapa. Po, së më vinë mrapa, mu. Një pjesë, një pjesë. Jo, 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 djali e më jo, natyresht, po. Asë kush nuk e vjen mrapa, mu. Që ta s'pe kuptani. Sërësa po më thajtë dështak. Po, je i dështuar. Unë jam i dështuar dhe rrëdhin nështë të vjekës. Sa përqit votave ke marë? Unë s'kam garu. Po, po s'ke ku dzuhu me garu. Kalo debatu si Grenelli edhe u murë punë. Jo, në kemë Grenelli. Grenelli, historistë Kosovës, je ti. Ti cili e kemë brojt krimin për mizjo Vjosa Osmanin, e cila është kundër UÇK-s. Ki me majtë përgjësi historike dhe politike. Edhe fëmija qeshin, se unë së përqenat. Ti e aji cili, s'ki pas gudzim, kur këta komandante e në kënë të usilë, me thonë du të më shku në bërgë, po tash po të më shku në halë. Jo, unë kam shkru për të si dina. Po jo, për të s'ki përgjë. Ti e manë manë këtë punë. Shikot që i keqë përdojnë të gjitha. Që është të personat që si... Po, të e këtë punë, gjitha. Shtu që... Mos të androjnë, veshë, ata këthej për vendosë. Ata këthej për vendosë. Gjukata speciale... Që është të personat që asë i kumëtojmë, e asë në interesë. Jo, e në tërënë që është me posë i fare. Vetë vendosë dhe përgjësia për gjukatën speciale. Gjukata speciale është votu në 2015. Që ka ka të bëj me energjin kjo? Po nuk jeshtu folë për ty. Jo, nuk e kem tepe të me energjin. Po, nuk e dole të tema tjera. Së kështu folë për ty. Gjykata speciale votu në 2015. Arrestimet e para janë bo vetëm pas i ka fitu vëtë vendosja. Vetëm pas i është kryu në ambient anti-UÇK. Pik, po ju mundi me thonë që atë doni, mundi me leviz kokën majtas dhe djatas. Në studje të juve, ka njerës që thojnë, këta njerës dhe kanë venin hagë. Kjo punë, kur nuk ka guxu edhe nuk ka ndodh, para se me arrestu. Nuk është rasi, ti më nëshmonë pahiri. Ku kënë ta triba, ku kënë ta dashamirës të UÇK-s, e të vërtetës LPK-s, që s'folin ma heret? Pse po m'folin tash? Qoftë kytë, qoftë se cili tjetër? A dikush ka folë kundër UÇK-s? Me të mirat dhe me të qijat, ata të cilet i kanë shërby sistemi. Unë nuk kam asë një dilemë se zëtë Ramabaj ka shërby sistemi. Zerra. Nuk kam asë një asë një dilemë. Po që është të i shërby sët këti sistemi, që e ka zgjedh Vjosa Osmanin, që është kundër UÇK-s, dhe më thëtë studio, unë nuk e di se si është zgjedhur Vjosa Osmanin. Qështë më është me konsideru Vjosa Osmanin si anti-UÇK? Pra, bi qëfar drejte... Se ta themë unë me fjallin të, pej ditës që është zgjedhë presidente, pej ditës që është zgjedhë presidente, në fjallimin e sajnë kuvend, nuk e ka përmenu UÇK-n. Në fjallimin e saj për... Ka fundi asë Hashim Thaqin... Pa, më në shpërmen... Që komentarësëm e mu pra Hashim Thaqin... Po, ka kompas kritika dhe pra Hashim Thaqin... Nuk do me dhënë që... Hashim Thaqin ka problem që ka votu gjykatë e speciale pik, po së më interesanaj punë... O zgjedhë presidente s'ka full për UÇK-n. Ka shku në betejë në Koshares, nuk ka full për UÇK-n. Po, së mbrat kështu UÇK-n, ja bre? Ti nuk mundesh me full për UÇK-n, ma. Së mbrojë. Ti je në kampin aty në që i kanë shërbi. Që për të kanë zëjë dy diqka? Që për të kanë zëjë dy për diqka? Kam qenë në vizitë të familjet. Palasisht se ata pas kanë qenë komandant të tu. Kam qenë në vizitë të familjet. Dëgjë. Kam qenë në vizitë të familja e Salim Mustafës. Në s'ku pas dushime në këtë pikë, që është e vërtetë. Kam qenë në vizitë të familja e Salim Mustafës. A e dini ju që familjes Mustafa i përgjohën bisedat kër shkën vizitë? Pra, në vizita tje prej organeve... Së më interesën. Administratës burë... Cila do kushtetut në botë, e kushtetut a jonë, ligjët e Kosovës, ligjët për gjukatën speciale, të drejtat në dërkomtare, e ndalojnë që vizitat bërë, ku ka qenë zotera me baja për vite, me të përgju. Po i kanë përgju. Edhe si përgju, në mundën mi përdorë. Edhe ti po thu që... Ti për imbronë. Edhe ti po thu me shkuqat. Ti po thu me Ti po thu me shku në gjukatën e Hagës, ku ju përgjohen... Se kam kryu në gjukatën e Hagës. Jo, ti po thu me shku. Kam protestu kundër gjukatës Hagës. Jo, të sështë të vërtjetë. Edhe kam... Po, shështë të vërtjetë, kam fotografi. Dhe e këtu fore, si ju kom pahoni juve. Ti ke thonë e ke studio që edhe Hashim thotë që... Edhe kam shkru kundër gjukatës e Hagës. Edhe Albin, kur ti ka shkru? Po, në fund, ka të duartë të tikë. E kanë kryuë atmosferën e frymarjes lirë në Kosovë, që ti nuk e din me vërësuë.
O zotni, ju ko kitë pa asë politikisht. Nëse publit i e 50%... Po, si politikën si o medhë, më asu ti. Jo, du të me ta mësu. Kam pas do profesor matematikë. Jo, du të me ta mësu, se njerim sënë të njetën. Ata që ka menu që ka mësu, kanë kry. Nëse ti me ndonë, që publit që ti e 50%... Për politikës më mësu, për ekonomi, diçka të dëgjoj. Po, për politikë, lese je... Apo i dendit, kur ki qeni ri...